Ndërveprimet në familje. Ndërveprimet midis bashkëshortit dhe bashkëshortes. Nuk mundet të fshehë gëzimin për vetëdijësimin e shoqërisë lidhur me rëndësinë e ndërtimit të marrëdhënieve të mira midis bashkëshortit dhe bashkëshortes. Shumica njerëzve kanë filluar të kuptojnë se ata që më së shumti mundet të sjellin lumturi janë njerëzit më të afërt të tyre. Po të njëjtin, mundet të sjellin edhe mirimin dhe lëndimin më të madh. Askush nuk është më i afërt për një grua se sa bashkëshorti i saj, sikurse ajo është personi më i afërt për bashkëshortin. Si mund të shprehet kjo më bukur se sa me fjalët e ajetit vijues të Kuranit? Dhe një prej shenjave të tij është që prej jush krijoni për ju bashkëshortë tuaj, që të qetësoni pranë tyre, duke vëndër mjet jush dashuri dhe mëshirë. Me të vërtetë, në këtë ka shenja për njerëzit që mendojnë. Rum 21. Ajo që përbën bazën e lidhjes midis një çifti martesor është komunikimi, qetësia, siguria dhe mëshira për njëri tjetrin. Kur këto dobësohen ose nuk gjenden, martesa zbehet dhe i mungon substanca. Ajo shpejt bëhet barrë dhe burimi shqetësimeve. Studimet kanë treguar se mungesa e komunikimit në martesë është shkak i shqetësimeve martesore, ftohjes dhe divorcit. Ka një përqindje të madhe të bashkëshortëve dhe bashkëshorteve, të cilat e shohin jetën martesore si një hall të vërtet. Mirë po, ata nuk dalin prej saj për shkak të fëmijëve ose për shkak të fjalëve të njerëzve. Kur gjërat përkeqësohen aq shumë, martesa e humb qëllimin themelor të brendshëm dhe mbetet vetëm për arsye të jashtme. Në një anketë që është bërë, të gjithë bashkëshortët dhe bashkëshortet që kanë marrë pjesë e kanë konsideruar komunikimin si elementin bazë për lumturinë e tyre, si dhe të domosdoshme në kapërcimin e problemeve midis tyre. Megjithatë, duket se problemi vërtet buron nga paftësia e çifteve për të kuptuar natyrën e partnerëve të tyre në martesë, nevojave dhe aspiratave të tyre. Kjo shpesh e bën dialogun të kotë dhe kotësia që ata e shohin në dialog bën që ata të bëjnë më pak. Dikush mund të bëjë një pyetje. Pse të bisedojmë për dialogun midis çifteve, kur është folur aq shumë për dialogun në mesin e anëtarëve të familjes si tërësi në kapitujt e mëparshëm? Përgjigja se ajo që duhet të dialogohet në mes të çiftit mund të mos gjejë vendin e përshtatshëm të dialogut familjar. Megjithatë, ne mundet të themi se shumica e saj që është thënë për dialogun familjar, nga rregullat dhe etika mund të zbatohet në të gjitha rastet e negociatave dhe debatit. Këtu do të përqendrohemi në atë që mendojmë se do të ndihmojmë edhe çiftet të arrijnë një dialog të mirë dhe të suksesshëm, kështu që ata të mund të kryejnë në mënyrë efektive përgjegjësinë e tyre të edukimit të fëmijëve dhe me qëllim që të jetojnë një jetë të kënaqshme, plot lumturi dhe mirëkuptim të ndërsjellët. Dialogu nuk është vetëm mjet, por është qëllim në vetvete. E kemi përmendur përpara se dialogu ndodh vetëm kur ka mospajtime midis dy apo më tepër njerëzve, përndryshe ai është thjesht një bashkëbisedim. Mirë po, natyra e marrëdhënieve midis një çifti, dallimet në natyrën e tyre dhe në të kuptuarin e çështjeve, të gjitha këto e bëjnë dialogun një qëllim të dëshiruar në vetvete, pa marrë parasysh a ka konflikt apo jo. Një studim ka konstatuar se një grua shqipton mesatarisht 13.000 fjalë në ditë, kurse një burr shqipton mesatarisht 8.000 fjalë. Kjo tregon se grat janë më të prira për biseda. Burri punon shumicën e kohës jashtë shtëpisë. Kjo e bën gruan të presë ai të jetë me përvojë më të madhe, më tepër informuar dhe më domethënës në atë që thotë se sa ajo. Përveç kësaj, një grua ndihet më e sigurt kur bashkëshorti i saj flet me të, duke shfaqur filozofinë e Sokratit, i cili ka thënë: "Fol, të shoh kush je." Nga biseda me të, gruaja mund të sigurohet për mirëqenien e bashkëshortit. Mund të sigurohet se ai nuk po ballafaqohet me ndonjë problem të punës ose të sigurimit të jetës, ose se nuk po mban ndonjë mëri ndaj saj. Për të gjithë këtë, një grua beson se bashkëshorti ka detyrë të flasë, të krijojë një temë për bashkëbisedim. Për këtë arsye shumë burra akuzohen nga bashkëshortet e tyre se janë tepër të heshtur ose të paaftë në fillimin e një bashkëbisedimi me to. Pa gjykuar këtë si të mirë apo të keqe, ne pohojmë se burri duhet të bartë përgjegjësinë e zhvillimit të komunikimit në martesën e tij, sikurse që pritet prej tij të sigurojë jetesën dhe akomodimin. Nga ky këndvështrim nuk është e drejtë e asnjë burri të thotë se për shkak që gjërat janë normale midis tij dhe bashkëshortes dhe ata kanë mirëkuptim perfekt,
ai nuk shendon një arsye për dialog, ose të thot se nuk ka kohë, ose të thuhet se gjërat thjesht përsëriten. Dialogu midis çifteve është damari kryesor që ushqen lumturinë martesore. Ai është I rëndësishëm, jo vetëm për të zgjidhur problemet martesore, por edhe për t'i parandaluar ato. Është e qartë se gratë e urejnë distancimin e jetën martesore dhe dëshirojnë të shohin duke gurgulluar me aktivitete, të shohin atë në lidhje me njerëzit, marrëdhënien që mund të bëhet përmes dialogut. Nëse një grua ndjen se diçka prej kësaj është një standardi më të ulët se sa dëshiron, ajo do të jetë tepër e gatshme të krijojë ndonjë problem, vetëm për të inkurajuar gjallërinë në lidhje martesore. Në rastin e gruas dialogu për të është sikurse një prekje dashurie, të cilën gjithnjë e pret prej bashkëshortit. Për të ajo që ka peshë është biseda mes tyre, kalimi kohës së bashku, ankesa për problemet e njëri tjetrit dhe kërkimi I këshillave për disa çështje shqetësuese. Historia e të dërguarit, paqja e Zotit qoftë mbi të, është plot tregime të bashkëbisedimeve, intimitetit, të rasteve të kalimit të kohës së bashku dhe ndonjëherë dialogjeve midis tij dhe bashkëshortëve të tij. Në mesin e këtyre është një tregim I transmetuar nga Aisha, se 11 gra ishin ulur një herë së bashku dhe secila prej tyre e përshkroi bashkëshortin e vet me elokuencë dhe fundit për tyre ishte umuzar. Ajo lavdëroi atë aq mirë sa që fjalët e saj nuk kishin konkurrencë. Kur Aisha mbaroi këtë tregim, I dërguari, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, e pyeti: A kam qenë ndaj teje sigur e buzari? Ajo përgjigj: O I dërguari Allahut, ti je më I mirë se e buzari. Në librin e ti, Imam Buhariu e vendosi këtë hadith në kapitullin e jetesës së mirë me bashkëshorten. Buhariu gjithashtu shënoi se Aisha, tregoi si dërguari I Zotit, I kishte thënë një herë: E di kur je kënaqur me mua dhe kur je zemëruar. Ajo thot se e pyeta si e dinte. Ajo përgjigj: Kur je kënaqur me mua, thua, e jo, pasha Zotin e Muhamedit. Mirë po, kur je zemëruar me mua, thua, e jo, pasha Zotin e Ibrahimit. Ajo tregon: I thash, e vërtet është o I dërguar I Allahut, unë vetëm dëshiroj të mos them emrin tënd. Për rjedhim, nga kjo e fundit dhe ajo që u tha më lart, arrim në përfundimin se dialogu mes bashkëshortëve është shumë I nevojshëm për suksesin e jetës martesore.